Ju përshëndesim, mirëmëngjes, ditë shumë të këndshme përpara. Flasim pak për tekat që keni pasur kur keni qenë fëmijë. Dua që ta aftëtem duke ju pyetur, keni pasur në një tek për shkakun në një gjë me të cilën përplaseshit me prindrit tuaj, diçka që donin që t'ju plotësonin, ose që diçka që nuk donit për ta bërë? Këtë në unë për shumë, tani më po më kujtohej, që i kam pas shumë i natë fotografit, në aspektin që duhet fillojt vishesh e bukur, kujdion të kryfje flokët, e më radhe duhet një përkujdese e veçant, kjo e të bërit të fotografis. Në unë gjithmonë kam dalë me nerva e vogël fotografi, vetëm për këtë arsye. Se doja që, jo, doja dilje fotografi po ashtu si isha. Në mirë, kishë një detyrim, po në një këshu ke ulëritur në njëherë, ke qarë, ke përplasur këmbët, ke i shtrirë për dhe. Jam shtrirë për dhe, jam futur poshtë tavolinës nga një nati, nuk e di pse. Tani nuk më kujtohet arsyet konkrete sepse, po e di që kam qenë pak nevrika. Po në një dëshirë që s'ta kanë plotësuar prindrit e mbarën? Si di, nuk më kujtohet. Do të shojmë provojnë, do të thosha provojmë psiqik, po pasaj ka konotacion tjetër. Altin, ti, si ke qenë si fëmijë, apo ke qenë i bindur ti? Jo, kam qenë i bindur me të drejtën, po edhe po të kisha teka, nuk... Ske qenë fare lastuar? Spinin uj. Kshu fëmi i lastuar, ke qenë një qik? Jo. Spinin uj me prindrit e tu. Qa dhe thot kjo? Kërcisë si në tret natë. E, unë e kuptoj që ti ke vështirë për të folur për këtë, por nëse duhet, olëta të lutën bajan qik dorë në tini të mirësa i flet. Nuk kam pa. Fol, bla, fol. Si ishte si në tret natës? Ora, ti ke qenë një çik fëmijë i lastuar? Shumë. Shumë i lastuar, vërtet? Ke bërë nga këto? Si goca më e vogël. Po. Shumë i lastuar. Je shtrirë nën për dhe, përplasur këmbët, kështu qarë ulirir, dua. Me sa mbaj mend, mi kanë plotësuar të gjitha. Të gjitha. Nuk më kanë lënë gjë pa plotësuar. Nuk ta e përshtypin ashtu. Një fëmijë që i plotësojnë të gjitha dëshirat, bëhet një fëmijë shumë egoist, njerëz shumë ti nuk je njerëz. Tani kur rrita e kuptove që egoizmi nuk ishte për mua, e kuptove që e lash fare. Dhe ushtrua. Ushtrua, ushtrua. Që Olta është vajzë ushtruar. Do të thotë që këtë ushtrimi nuk e ke natyrshëm, e ke për vetë. Po, me pak punë. Interesante. Jo, edhi çfarë, duhet të flasim pak për fëmijët e lastuar sot, edhe duam që ju dëgjues dashur, ndërsa bëni pjesë e programit, na tregonin nëse keni histori të lastimeve të fëmijëve tuaj. Ka shumë nga ata që na dëgjojnë që janë prindër, shumë prej tyre prindër të rinj, edhe thuhet se nis në moshën 2 vjeçare, po fëmijët në një moment çmenden. Çakordon. Na thonë, po. Fillojnë kërkojnë gjëra, dua, ma je... Fillojnë kërkojnë të gjitha, me përfjallë. Nëse nuk i marrin këto gjërat, shumë shpesh për thënë, fillojnë gjuajnë murit me shqenë, për shumë, fillojnë u bjen dyerve, fillojnë hedhin gjërat, utje. Edhe kur je prindiri, dhe kuptojnë, nga po vjen kjo? Qa kam bërë gabim? U që më të fëmija? Si duhet veprojnë në këtë rast? Ti aplecoj, mos e aplecoj. Shumë shpesh ne për shumë punojmë gjatë, edhe se jemi në shtëpi, dhe kur shkon në shtëpi tek fëmia yt, doj që t'ia bësh qefin. Me çdo gjë, vetë kërkon një gjë dhe ti je shumë i gatshëm. Kuptohet. A thua se kjo është prova e dashurisë? Për fëmia, thon, fëmia që ka, paktën psikologët thon kështu. Fëmia të fut në kurth. Fëmia të teston. Fëmia teston limitet e tua. Po si duhet të bëj? Gjithashtu, luan me durime. Patjetër, patjetër. Qofse shikon se mund të të mposhti me lodh, me të qara, me ulërimën, pastaj e mëson. Ti që nga i dëbët i përkullshëm. Kam dhe unë planin tim për dominimin e botës. Po, si stuj, tek Family Guy. Por gjithësi, neve duham që të mbledhim sot një koleksion me, ku di unë, lastime, me dëshirat çuditshme që fëmijët mund të kenë, me mënyra se si ju i trajtoni ata kur gjendeni në situatë të tila. Edhe ju vetë kur keni qenë fëmijë, nëse keni patur të tila raste, si kanë reaguar prindrit tuaj nda jush? A ju kanë plotësuar çdo dëshirë? A ju kanë rrahur si në tret natës, si shka ndodhër këtu. Në më shumë se një nga antarët e klubit të mëgjesit. Jemi gjithë me vula këtu. Me shenjën si shumë të shiet, njërës pa përkryer, të thyër, një për mënyrë. Apo jo, Olta? Të thyër keqës. Po, që mësoj se egoizmi nësishtë për ta. Mua, ta një po më rajnë. Ta një ka më shumë teka. Emi, Olta. Olta, bërë atës qarimin të një me... Me refresh. Njerëzit e kanë parë rrugës. Oltën. Që ti që kanë menduar? Miqdashur, onë dhe të regoj, kundra dëshirës Oltës. Olta, i javën e kaluar ka pasur një sytë në dzirë. Edhe... Dhe Olta së shpeti... Fati... Jo, për le të themi në cajtën e tjo. Dhe së shpeti? Së shpeti do martohës. Po. Këni... Po ta shikoj e Oltën, javën e kaluar... Po ta e di pra, e di, nuk e di asun se di, po futëm të shi. Jemi që jemi. Ja hapim të gjëra. Jo. Po ta shikoj javën e kaluar, thoshe Oltën e kanë rrarë.
Një grusht në sy tamam si Andrea Prendi i gardës. Në atë kohë, mbas 21 janarit, edhe Olta. Por fal, ka qenë fati sa i madh që i ndodhi këtu në punë. U përplas një ditë me derën. Vinte nga nga një student vogël. Ëh? Jo, po të paktën pam të gjithë. E dim që stërau njëri. S'kishte se jo, imagjinoj të kishte ndodhur kur ishte vetëm, se çfarë sekreti do kishte hequr të bindje njerëzit që s'ka rar burri. Atua. Por ose në mos burri dikush tjetër. Smesh. Po sepse kush do ta besonte? Se unë me vetë thashë po. Më thash gjuna kur shkita? Unë aty rë shkita. Tani ju këtë anë keni menduar, nuk keni menduar dhimbjen që kisha unë. Jo, unë kam menduar me dhimbjen me të gjitha. Po kush do ndihmojmë? Kush do ndihmoj? Po se si shkoja futi. E dimë kë. Duhet të them pse ka ndodhur kjo. Pse ka ndodhur kjo? Me ç'është kjo? Atëherë, Olta po fugonte. Ishte një çik me vrap, dhe kjo është gabim. Kjo është gabim. Nuk do të vrapoj. Blendi vetëm na thret. Unë i thash, çfarë do të thash? Vërtet më të madhe, hajde. Ti thonë se hallakatet këtu nëpër radio, nëpër zyrat e Club FM dhe Club TV-s, e do ta thrasësh këtë. Kto zonjat që pastrojnë koridoret këtu kishin lar. Sapo ishte. Edhe Olta dha një kështu. Kishin larë, kishin hedhur ujë me shumicë. E gjuajti, Olta, praktikisht gjuajti murin me fytyrë. Ja futi murin me fytyrë. Me gjysmën e fytyrës. Kështu. Se vetëm fytyrën peozo tri tani. Ai linda kemi mbas së bashku. Atëherë miq dashur, nëse keni teka të fëmijëve tuaja, cilat janë rregullat, si duhet sillemi me këta kalema? Keni ndonjë këshillë na tregoni ngjarje të çuditshme ju keni që ju keni patur me fëmijët tuaj, gjëra të çuditshme që ata mund kërkuar, llastime të jashtëzakonshme e situata cikletshme. Hajde, hajde zoti Eldi, kemi çabën. Mirë. Si jeni? Mirë fare, ç'a bëhet? Ne jemi vrullshëm. Jeni vrullshëm zoti ju? Bubullima, vedotima, edhe reshje shiu lokale. Qarto, u më vërte, unë e pash, përse më duke ka shmirë në mqes, nuk duke kishë në mqes. Jo, e vërin turista. E pash, në qovë se, jo, se motit thoshtë në fakt 3 ditë në vazhdim kanë shi. Kështu që ka drejt e li, po sot mqes duke në shi. Plakat, si të shquar në gjurë më bubullore. Plaka, këto që nga ngosa treja, kanë një muaj. Kjo më rokla ime thot që nuk ka shi sot. Sot nuk ka? Jo. Po në fundjavë. E dëgjova disa unë. Hello. Oh, do të bëj një gjë ta dëgjosh ti. E kemi këtë, e luajmë dot atë spotin? Altin, apo ta luajmë nga telefoni im kështu direkt? Atë spotin. Jo, më të luash nga telefoni, se nuk e di nëse ka ngaluar. Shkaluar, ishte shkaluar, shkaluar diku. Po thashë mos kishte akses tek dëgjojnë çikeli. Sa operative personat e humbur? Personat e humbur? Po, personat e humbur. Ma e këtë emëroj që nga humbur gruaja. Ka humbur gruaja? Ka humbur më zotri. Që kur nuk e ke parë gruan? Që në rrashtat. Ku e bani televizorin zotri? Në domën e ndenjes. Ke kontroluar në domën e ndenjes? Jo. Me shumë mundësi po shikon klubin e mëqyesit. Klubin e mëqyesit? Po, klubin e mëqyesit në Club TV. Klubi i mëqyesit në Club TV? Po, në Club TV dhe në Radio Club FM. Nga ora 7 deri në 10. Shko kontrollo, po pres. Ndoni të shtriheni në të njëjtën kohë. Alo, tu jam. Po shikon klubin e mëqyesit. E gjeta grua shefo. Rofsh, grua, shtyu, bëj tu diet se do vi ta shohim bashk. Klubi i mëqyesit, mundësuar nga Vodafone. Hajde jove. E lezese, së. Ja mund me Altinin, sigurisht. Që humor vesh ishte Altini, nuk e diskutua, për zëri tjetër pak... Unë, është modifikuar në që këshu për efekt të zaj. Po, unë jam unë. Po, këtu jam, po presë. Elina, të rëgu pak se si është gjënja në trafikë. Si mërë ka umër groja. Pa tjetër në këtë linë. Ka umër të tri. Ej, diqo, një sekundë, s'ka pjotër për fëmijë të lastuar unë ty. Po. Ti, ke qenë fëmijë lastuar? Se mbaj mend, po duhet kem. Se mbaj mend, po e mbaj mend. Duhet kem qen, duhet kem qen. Çokolada ba. Çokolada ba. Unë sonë tani ti të lastohesh. Jo, mbaj mend Blendi kur jam i vogël, sepse normalisht unë jam në një familje ushtarake. Jo, normalisht. Dhe në kone si gjithë populli ushtar ishte normalisht. Si në tret natës, po se shumë. Edhe në ato kohë Blendi në sistemin. Po në sistemin autokrat të babaj. Në sistemin fute vjerë, do me thëmë. Ishte një gjë që ne shkonim nga dit në Kavalishen, dhe nëse se ka qenë për Ministrinë e Mbrëndshme, ka qenë nga shteti pra siguroj nga një muaj plash Blendi në Kavalishen. Po. Edhe aty trajnim ishte në mëgjes, ishte një... Ishin kishtë të është në lakët. Gote vogël me vaj u liri Blendi që zë da pije esull. Oh, gote vogël me vaj u liri. Po, dhe da pije në mëgjes, edhe me shesh
dobra. Kështu që me lloj disiplinash domthon, do lajsh 5 minuta, do vish me vrap tu, do shtrihesh me nga dielli 10 minuta, do kthehesh me kurriz. Kush i bën këto, babi? Po vra. Pas ka qen manjak fare babi. Ushtarak. Ishin komplet ushtarak. Shtriu me minuta. Kthehu nga dielli. Futu nga skala. Shtriu me. Ej, imagjino. Se në ushtri fik. Ti më jeta. Wow. Shkëllqyshëm. Ja pas ke kalon. Ka një shenë si e kënaqëm. Jam shumë provuar, Bini, jam shumë provuar. Shumë mirë. Po shkoja se qarë ka një gjarë, një qifti prindrish në Argentinën e largët. Dhe kjo është një nga të njarët që rallë ndodhë. Ka pasur një komplikacion, po themi, si shuhet, rëndom nëna, e cila ishte 7 zan, dhe ishte në muajin e saj të 6, kështu që është dashur që të shkojnë në maternitet para kohë, dhe ka lindur një fëmijë shumë para kohë, 6 muaj. 6 muaj. 6 muaj fëmija nuk ka dhënë asnjë shenjë jete në kohën që ka lindur, dhe çfarë ka ndodhur është që mbasi e kanë provuar mirë mirë këta të spitalit. A vdiq. Than kjo fëmijë ka vdekur, ishte një vajzë e vogël dhe e kanë futur në një arkivol të vogël dhe kanë çuar në morgun e spitalit. Prindrit kanë qenë të rinj, sigurisht shumë të tronditur, shumë të dëshpëruar për atë ngjarje që ka ndodhur, por në njëherë jeta t'i jep edhe një dorë letrash kaq të keqe. Kështu që kanë marrë njëri tjetrin për dorë dhe kanë zbritur në atë morgun e maternitetit për të parë edhe një herë të fundit vajzën e tyre të vogël. Edhe kur e kanë hapur arkivolin, e kanë gjetur fëmijën që qante. 12 orë më vonë. Fëmija ishte gjallë. Kjo është një mrekullim. Ishte përmendur. Edhe më një herë njerëzit e spitalit, është një spital në Argentinën Veriore, një ngjarje që ka ndodhur në këtë pjesë të vendit. E kanë marë gocën e vogël edhe e kanë futur një inkubatorin ku përket. Ajo është mirë, është në fakt shumë mirë, me sigurisht brënda kushteve të një fëmije të lindur 6 muajsh, por që do të mbijetoj, do të rroj, edhe i kanë vënë emrin Luz Milagros, që do me thënë dritë mrekullish. Dritë mrekullish. Luz Milagros e vogël, që sot ka mbushur 3 ditë. Ej, edhe është. Duhet të thënë që ka luftuar fort për të mbijetuar. Po imagjinon dot këtë çiftin që kanë zbritur me ascensor në morgun e spitalit atje për të parë këtë foshnjë që se papën dot. Është për t'i dhënë lamtumirë. Është shumë e bukur si ngjarje. Kështu sa herë kanë thënë zoti ishim mall. Biles mund ta kenë thënë, edhe pse në Argentinë mund kenë thënë mes tirave, thënë Dios. Kështu? Dios lepidos. Milagro de Dios. Kanë thënë Allahu Ekber, pse jo? Se i vjen gjithë mënyrat e mundshme për të në zotë ishim ma. Kështu që kjo është historia që të ndaje me ju. Por e rëndësishme është kjo historin baron bukur. Baron mirë. Eba morali është gjithmonë që siguro para se të qosh diko për në morgë. Sa si djetë. Ja, e... Morali është dhejtë. Ka shumë rase kështu. Na të regodhe ti një historie. Bëhet fjallë për një grua në aeroportin ndërkombëtar të Denverit. Ka ndodhur një ngjarje e pazakon, do thë e unë. Ha, mjeri, që ka ndodhur? Se kjo grua ishte ullur aty dhe në një moment të caktuar në ndes një cigare, që është e palejuar. Janë afruar roje dhe i kanë thënë, zojmë, vjen kesh, por këtu nuk pije cigare. Fika. Kjo është irrituar dhe pasi ka debatuar gjatë me policët dhe nuk e ka fikur cigaren, pasi e ka përfunduar të gjithë procesin e thirrjes së konsumimit të cigares, ka vendosur të zhvishet komplet nudo për revoltë dhe ka filluar të enet në aeroportin ndërkombëtar të Denverit. Shumë duhanin, kjo është duhanxhije. Dhe videoja që është xhiruar të paktën në aeroport ka bërë xhiron e botës, duhet thonë, dhe ka përfunduar edhe në lajmet kryesore në Denver. Nuk bëhet i ditur emri i gruas, por pa fik mball. Ka qenë vërtet e pazakontë reagimi që ka bërë gruaja. Ja, do të shohim pas pak çfarë ndodhi në këtë aeroport. Fëmijët tek anjos është tema sot. Me tekat e dëshirat e fëmijëve mund të krijojnë shpesh situata të sikletshme. Fëmia qan ulëret, shtrihet për tokë dhe kërkon të plotësohen urdhrat që u jep prindërve. Si vepron një prind i mirë në këtë rast? Është pyetja që kemi për juve sot. Ju kërkojmë na jepni përgjigjen në 069 20 70 222 069 20 70 222. A keni histori konkrete të fëmijëve tek anjos? A vet a keni qenë të tillë ndoshta? Na tregoni sot në klubin e mëngjesit dhe lexojmë komentet tuaja dhe lexojmë edhe ato çfarë na tregoni në gjatë emisionit, kështu me zë do t'u japim. In the Death Car është titulli i këngës që dëgjojmë tani nga Iggy Pop, miqdashur. Historia që ju tregoj është vjen nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, nga një qytet në Kaliforni, ku po ndodhet diçka me të vërtetë çuditshme. Mund ta themi kështu me plot gojën. Çfarë ka ndodhur është që
një burr po kalonte rrugës. Edhe ti mund të jesh duke kaluar rrugës. Të ndodh apo jo ieri? Nuk kuptohet, po ditë. Ky po kalonte rrugës si gjithë tjerët, si çdo ditë tjetër, kur mori nxori telefonin nga xhepi dhe po shkruante një mesazh. Shkruaje shkruaj mesazhin këy në anë rrugë në La Crescenta, Kaliforni, kur ngre kokën dhe shikon se përball ka një ari. Një ari të vërtet. E po nuk qillon shpesh të shohësh një ari, a? Është një ari i madh, 500 pound thotë ai, që ishte duke ardhur përballë në në këtë lagje në Kaliforni atje. Nuk dihet se nga ka shpëtuar. Megjithatë edhe një ka qenë një helikopter i lajmeve që po qironte gjithë skenën e ariut që vinte vërtet në për trotuar dhe ky tipi nuk e pa derisa u gjend ball për ball me të. Momentin që ka parë ariun, pastaj ja ka mbajtur me të katërt. Kuptohet. Po sa herë të ndodh në jetë që ti je duke shkruar një mesazh për qefin tënd dhe përballë të kesh një ari? Jo, për të paktën. Ishte me të vërtetë të mëshme, por ka ndodhur me të vërtetë në Kaliforni, miq dashur, këtu në klubin e mëngjesit e dëgjuat këtë. La Crescenta, Kaliforni, quhet vendi kurse ky tipi e ka emrin Vas. Duke qikuar nga emri, duhet të jetë armen. Por e ka Vaz, nëse e them dot. Vaz është emri, mbi emri është Terdan Denjan. Zonja dhe zotrin, mirë mëngjes dhe mirë se vini në Pop Quiz. Quizi më i lehtë në historinë e radios, që ju mundon shumë dhe ju shpërblen pak. Mfal që ju mundon pak dhe ju shpërblen shumë. Bëni si do bëni, po do të duroni edhe pak, disa duhet të rëgoj pas pak historinë e kësaj zonjushës, Jessica Vega. E cila? E cila gënjeu gjithë botën se ishte me leucemi. A? Por në fakt si ishte. U shqep me leki. U shqep me leki. Kurse sot do shqepen me pyetje, jeri Altini dhe Olta. Do shqepeni me Pop Quiz. Yeah. 069 20 70 222 për gjithë juve. 069 20 70 222 është numri ku mund dërgoni përgjigjet e sakta Pop Quizit për ditën e sotme, miq dashur. Klubin e mëngjesit ne kemi probleme me kontroll të plotë mjekësor në Spitalin Amerikan, nëse arrini ti dërgoni të parët katër përgjigjet e sakta të Pop Quizit, të cilat nuk janë të vështira. Megjithëse sot e kam graduar pak më lart. Së herë të tjera. Dëgjuesit tan janë inteligjent. Prandaj. Pyetja numër 1. Pyetja numër 1. Pyetja numër 1. Në letërsinë italiane, Edmundo De Amicis ka shkruar nga Apeninet në këtë vargmal. Është një novel e vitit 1959 i kthyer në një film që quhet Marco në kërkim të nënës, është shumë i famshëm në Shqipëri. Në letërsinë italiane, Edmundo De Amicis ka shkruar romanin Nga Apeninet në këtë vargmal, në cilin, shumë e lehtë. Pyetja numër 2. Pyetja numër 2. Pyetja numër 2. Në cilin kontinent përket Eritrea? Kujdes, Eritrea. Eritrea. Ku ndodhet? Në cilin kontinent? Në cilin kontinent ndodhet Eritrea? Pyetja numër 3. Pyetja numër 3. Pyetja numër 3. Nëse hiqen këta të dy, mbeten 52. Ah, dorë se gjetëm. Nëse okay. hiqen këta të dy, pam. Mbeten 52. Morëndesh? Pam. Sfiq, sfaq, sfiq, sfaq. Pyetja numër 4. Pyetja numër 4. Pyetja numër 4. 40 shenjtorët i kanë dhënë emrin këtij qyteti. 40 shenjtorët i kanë dhënë emrin këtij qyteti. Sot shqyr nuk kisha nga Olda nga këto opcione, ai çike këto bëni kaq të lehta. Me shumë të drejtë Olta shtrëmrohet kur unë me pyetje tepër të lehta, kështu që sot u mundova pak më shumë. Okej? Okay? A thua? Po po. Atëherë pyetja e parë ishte në letërsinë italiane, Edmundo De Amicis ka shkruar nga Apeninet në këtë vargmal. Pyetja e dytë, në cilin kontinent përket Eritrea, miq të dashur? Kemi qenë edhe pjesë e një perandorie bashkë me Eritrea në ca kohë, në qira fjala. Pyetja numër 3, nëse heq këta të dy, mbeten 52. Dhe pyetja e katërt, 40 shenjtorët i kanë dhënë emrin këtij qyteti. 069 20 70 222, 069 20 70 222 është numri i telefonit për një kontroll të plot në Spitalin Amerikan. Luajmë sot në Pop Quiz. Ndërkohë që vjen tani Lana Del Rey, e preferuar rajone më një hershme. Sa e pam, thamë, por tashmë jo ajo e preferuar pasi bëri një gabim fatal në vendin e saj. Ngatrua me një horr, me një rrugaç. Që unë do të apushtoj, pushoj t'jati nga puna ati, e tjere, e tjere. Ta, tani do të bojmë edhe këte që ashtë edhe përgjit e Pop Quizit për ditë nësotme. Në letërsin italiane jeri, Edmundo De Amicis ka shkruajtur nga Apeninet në këtë vargmal.
Andet. Andet. Andet, bravo, Jeri, e sakt. Nga peninet në Ande është romani shquar i letërsisë italiane nga humanisti Edmundo De Amicis. Pyetja e dytë është për ty, Altin, në cilin kontinent përket Eritrea? Dardanëve. Dardanë më përket, po, pjesë e Ilirisë, Shqipëri etnike. Eritrea është sakt. Pyetja e tretë është për Olta. Olta, nëse heq këta të dy, mbeten 52. Xholat. Bravo, Xholat, bravo. Këta dy xholat. I gjos gjesh e rrahur paqë, e mori vesh më njëherë. Dhe pyetja nr. 4 është për ty, Jeri. 40 shenjtorët i kanë dhënë emrin këtij qyteti. Sarandës. Bravo, Saranda Moj Delvina. Ndërsa përgjigja e saktë për pyetjen tënde Altin ishte Azia. Jo, Afrika. Afrika. Okej. Kush është fituesi, Olta? Është Viola. Bravo, Viola. Ka fituar një kontroll. 8-8-2 Viola. 8-8-2 Viola. Bravo, bravo. Gradet kësa radhe ishin pak më larta. Te pop quiz. Kishim graduar pak më lart, po. Se kishim goxha njerëz që e kishin thyer keq as kokën. Ëh, vërtet? Në përgjigje. Oh, shumë keq. Atëherë, në lidhje me këtë 3-1-shin që kisha dhënë, i cili bëri namin, ishte uji, pantallona dhe ju. Fjala është tub. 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 Dhe uji, pantallona tub dhe YouTube. Dhe YouTube. Bravo i qoftë Ornelës që e ka zbuluar. Ka fituar çfarë? Një kupon nga L'Occitane. L'Occitane, miqdashur, ndodhet tek City Park, është një dyqan që është hapur dje me një fest gjithashtu, ka produkte të jashtëzakonshme për lëkurën, të gjitha bio. Ne do japim 25000 lekë si kupon këtë radhë mori Ornela, që do t'i shpenzoj ato 25000 lekë tek L'Occitane që ndodhet tek City Park. Okej. Okay? E bëmë okay. Këtë. Rreth botës për 90 sekonda është kjo që do të bëjmë tani. Rreth botës për 90 sekonda. Tre wow. Lajme shumë të shkurtëra nga bota. Kam zgjedhur tre. Në Austri, Aldin, një grup i shquar i hajdutëve kanë sulmuar një magazin dhe kanë vjedhur me një furgon plot 1814 kg kafe të pjekur. Po pse? Po pse? Për eksperiment personal. Për eksperiment personal, rreth është llogaritur kjo në monedhën angleze, i bjen rreth 45000 pound kafe që këta kanë mbledhur. Por janë 1814 kg kafe e pjekur, wow. Që këta kanë ngarkuar në një furgon edhe kanë ikur. Se ç'do bëjnë me të, nuk e di. Ndoshta ka një treg si i drogës edhe për kafenë e pjekur, ose ky grup, ky band do të jenë gjithmonë të zgjuar. Edhe natën. Kur vjedhin u duhet kafeja. Kemi pasaj një firmë birre në Japoni e cila ka shpikur diçka shumë interesante. Shkumën e ngrirë, quajnë këta, është një lloj shkumë që vendoset mbi gotën e birrës, që këta e bëjnë me një proces ngrirje kur birra vet është në minus 5 gradë Celsius dhe formohet kjo shkumë e ngrirë e cila ka vetin që të ruaj temperaturën konstante të gota e birrës për 30 minuta. Yeah. Që do thotë që kur ti e pi birrën të mbuluar me shkumë të ngrirë, siç po bëjnë tani Japoni, nuk të për 30 minuta, që është kohë mjaftueshme për ta pirë, ka vështirë një gotë birrë për shumë orë. 30 minuta është. Por gota deri në glenkën e fundit do të jetë. Do të rrihet ftohtë. Se faktikisht thon për birrën që po ngro bëhet si e gomar. Nuk pihet. Ndërsa një grup inxhinierësh në Universitetin Purdue kanë krijuar një makineri e cila ka si qëllim të vetëm të shpojë një tullumbace. Por ka rreth 300 hapa në këtë makineri. Keni parasysh ato makineri që shkojnë kur hedh një zarr për shembull, ai lëviz 100 gjëra të ndryshme derisa përfundon diku tjetër. Tam. Kjo makineri gjithçka që bën është shpon tullumbacin, por ka 300 hapa dhe inxhinierët kanë shpenzuar më shumë se 5000 orë pune në 6 muaj për të arritur që mbasi të shkojë në gjithë procesin që zgjat mbi 25 minuta, të shkojë pasaj gjilpëra, pau, të tullumbac. Të tullumbac. E gjitha kjo kotë. Kjo kotë është vërtet. S'kan si argjën kotë. Së më në marrë që gjithë për me dorë tje. E për praktik, ta inxinjerët e Universitetit Purdue me nduan që ta bënin të. Jo, mirë kam bërë se. Legët fundja s'kan ku shkojnë. Po pra. Atëherë do bëjmë një quiz përpara se të largohemi, do shkojmë tek muzika Steven Tyler për pret miqdashu për kënduar Feels So Good. Por më parë, kjo pyetje për ju. Përgjigjet në 069 20 70 222 069 20 70 222. Kjo është vitamina e cila prodhohet nga lëkura kur njeriu del në diell.
dhe thuaj që fëmijët e vegjël duhet t'i ekspozojmë në diell. Kjo është vitamina e cila prodhohet nga lëkura kur njeriu del dhe bën banjo dielli. Jessica Vega quhet kjo, edhe para disa vjetësh kishte ndërmend që të martohej, po juve dini që dasmat kanë shpenzime të mëdha këto vite. Kuptohet. Jo fustani, jo vera, shiko, shiko Olta, që do të martohet këtë vit, si qesh. E di vetë sa shpenzime ka. Megjithatë, zonjusha Vega i gjeti një mënyrë për tu martuar, pa shpenzuar shumë, madje pa shpenzuar fare. Hapi fjalën se kishte një rast shumë të rënd të leuqemis dhe tha se jam duke vdekur. Në atë kohë ishte 23 vjeç dhe të gjithë dhe i thanë mos goc 23 vjeçë nënë një fëmije të vogël që është tani duke vdekur nga leuqemia. Duhet t'i hedhim lek. Shpreu dëshirën zonjusha Vega që të bënte vetëm diçka përpara se të vdiste të martohej me Michael O'Connell, që ishte babai i fëmijës që ata kishin bashkë. Kam gjithë jetën që e dëshiroj ta. Po tani po vdes. Duhet ta përshpejtoj. Pak sa të isha martuar. Unë po shkoj ata foto nga dasma dhe duket sikur kjo ishte kënaqur. Duke kërcyer me shoqet e veta, duke bërë me këto. Në dasëm, u mblodh gjithë komuniteti rreth saj dhe dhuruan mira e mira dollar. Të cilat mbuluan të gjitha shpenzimet e dasmës, madje shkuan për një edhe honeymoon, siç e thon. Atje hëngrën sa deshën, po honeymoon i thon. U than këtyre, u than atyre që gënjen, i duam për honeymoon, e kupton? Edhe kjo praktikisht po thoshte në honeymoon. Edhe shkuan atje, u kënaqën, u kthyen dhe babai i fëmijës merr vesh se ky kishte ngrënë dhe ky. Po, ai kishte marrë të mirë qenë. Edhe ky e dinte se ishte ashtu, edhe ishte ky i cili e raportoi atë tek autoritetet. Dhe tha, shikoni një sekondë. Kishte bërë. Po, zonja dhe zotrinë. Kjo ka mashtruar. Kjo s'ka fare leuqemi, është si kokra e mollës. Unë tha, mbrëm e provova. Unë martova me të se thashë se do vdiste. Po kjo tash na del që kjo s'do vdesi. I kishte gjakun tu, se kjo ka menduar për gjunafe, kupton ti? Ndoshta kësaj. Hajde ti plotoj dëshirën. 2-3 vjet sa ka kjo, ku ti mund tash të dashani, po i pat. Edhe del tani që çështja është ndryshe. Megjithatë ka kjo histori ka pak kohë që ka ndodhur, por më e fundit fare që ka rrisjell në lajme është kjo. Zoti O'Connell, mbas i është ndarë dhe divorcuar me të shoqen, thuhet tani që ajo është përpara gjyqit, se e ka marrë përsëri në shtëpi, edhe se ka paguar dhe një avokat që ta mbrojë. I është kthyer mendja, madje e ka lënë shtatë zamra. Ti tipit. Ua. Mbas i ndarën, mbas i divorcojnë. Pasi e çonin poshtë. Mbas i e çonin polici, mbas i e shpallin skandalin, ndoshta. Por ky tani po paguan për avokatin e saj dhe kanë ndërmend që të bëjnë një fëmijë shumë shpejt, një tjetër. Po nuk do ja kthejnë lekët njerëzve të tjerë? Lekët patjetër janë, kjo do shkojnë në burg. Kjo do shkojnë në burg. Kuptohet. Sepse në Amerikë ka ligje dhe nuk mund të mashtrosh komunitetin, mbledhësh para dhe pastaj dali që si i smur. Ka për kjo ka 6 krime të ndryshme, kanë 6 akuza që kanë ngritur prokuroria në Amerikë kundra kësaj, edhe po shikon derën e burgut për rreth thon ata 22 vjet. Wow. Mos 22 vite. Se sa do japi gjykata, është çështje tjetër pastaj, mund t'i japi 10, mund t'i japi 12, ose disa çfarë. 22 po kërkojnë ata për zonjushën Jessica Vega. Që do thotë që nëse jeni me kancer, mos bëni sikur jeni me kancer. Mos e shpikni të paktën. Se mund të gjejë bela. Shqipëria skuq si ka vënë mendje që të bëhet. Kjo paska qenë një dele e zez. Shumë keq. Okej, tani kemi një lojë të censurës, miq dashur. E para duhet deklaruar fituesi, sepse ta kanë gjetur Altin, kanë gjetur edhe se kush është personazhi në fjalë, për cilin film është fjala e censuruar. Cila është fjala? Flitet për Seldin, që si ja dim fare mbiemrin, po s'ka nevojë, se është kështu si Madonna, shumë i njohur. Edhe tjetra është që fjala është thonta bëmat. Bëmat, po. Bëmat. Personazh simpatik i dal nga reality show, që diti ta pushtoi shpejt tregun muzikor e atë mediatik me këngët dhe bëmat e tij. Dhe bëmat e tij. Dhe bëmat e tij. Dhe ka qenë Rigerti, yeah. I pari që thot bëmat, i mbaron numri me 948 dhe ai ka fituar një orë nga Mishtan tek Primi Watches. Bravo të qoftë. Ndërkohë Evis i mbaron numri me 015 thot që është Seldi dhe fiton dy bileta për kino. Bravo të qoftë. Dhe un tash do të flas me atë lloj impostimi që flasim ne kur flasim për Dancing with the Stars. Okej, okay, kemi një tjetër personazh që vjen gjithashtu nga Dancing with the Stars. Loja është e njëjtë, duhet të zbuloni se çfarë është fjala që mungon dhe kush është personazhi në fjalë. Ta dëgjojmë? Gati. Gati. Nuk e kam menduar fare sa do eci, thjesht un po them që qen kjo dhe me një Gabi, duhet të mendosh. Edhe njëherë ta dëgjojmë se nuk e kuptova fare. Asgjë s'kuptova Aldin. Asu? Nuk e kam menduar fare sa do eci, thjesht un po them që qenë kjo dhe me njoftë sa njerëz Okej, okay, le ta themi, është dreni.
Një po ishte pjesë e pyetjes së shtrit. Do mirë skaqje dorë. Okej, dakor. Dreni, është dreni, okej. Po çka ka thënë dreni? E po çka thënë dreni? Dy bileta për Altinin. Dreni mbasi nga zigzag orkestra, ëh? Shumë mirë. Okej. Klubi i mëngjesit miqdashur 069 20 70 222, 069 20 70 222, çfarë thot Dreni Abazi aty nga zig... Nuk e kam menduar fare sa do eci, thjesht un po them që qen kjo dhe me njoft sa njerëz. Ej, gjej kush do jetë sot në Dancing with the Stars për të kërcyer një rumba. Samar nëse e gjej. Samar nëse e gjen, un do të nëse e gjen, un do të marr me vete. Sa mirë kit. Çfarë, femra apo mosh? Po shikosh këtë çfarë janë këto? Është një dresha, është një dresha? Është një dresha. Po, dresha janë ca. A do të vishës do të vishë? Dua. Okej. Okay. Sa do jem unë në Dancing with the Stars? Po do të kërcesh me mua? Rubla. Sa do kërcesh? Rubla. Do kërceni bashkë. Ai fini në blendi, në një pazo doble. Atëherë, shikom. Njeriu perfekt, burri perfekt, sipas grave angleze, ka këto karakteristika. Hamish. Nuk është vegetarian. Ngjet një Audi. Po. Dhe merr mamin në telefon 2 herë në javë. Ua. Wow. Nënën e tij. Kështu ka treguar sondazhi që është bërë me gratë angleze. Sipas tyre, po pse Audi një herë? Po Audi se Audi është më tërheqës po ta. Pyetjet e sondazhit i kanë thënë fillë grave, i kanë thënë çfarë marke makine nget burri ideal sipas teje. Dhe ata kanë menduar se Audi është makina ideale. Dhe gratë përgjigjen Audi. E tjerë e di që unë një kohë fiksova në kësaj marke. Vërtet? Në Audi, po, e vërtet është. Po ç'bëj? Që thonë. Çe bëje? Rria ti tek ajo, tek koncesionari. Rria ti pa e xhamit, shu. Audi. Altini ka një tatuazh, vitash fillon te qafa dhe ka deri në fund shtyllës kurrizore, janë katër rrethat e Audit, por kështu vertikal. Njerëz dhe kujton për zinxhir, është thjesht Audi. Okej. Okay. Shikoj se çon. Sipas grave angleze, pra ai Hamishin, ai nget Audin dhe e merr mamin telefon 2 herë në javë sepse është i kujdesshëm për nënën e tij. Gjithashtu ai pi birr, jo ver. Wow. Pi birr. Sipas preferencave të grave angleze, burri ideal pi birr, nuk pi ver. Dhe nuk i pëlqen ashtu as rakia, alkoli, whisky, te këto gjërat e tjera. Vetëm pak birr dhe merr, thon ato, një rrok të rehatshme rreth 48000 pound në vit. Pra duhet këtë para. Kuptohet. 48000 pound në vit i bie diku tek çfarë? Ku diun tani? Me se ta bëjmë ne atë. Po janë 7 milion lekë në vit. 7 milion lekë në vit. A diçka tjetër? Asgjë, asgjë. Gjërat vogla. Rroga duhet të jetë domethënë diku tek 6 milion shi në muaj, apo diçka e tillë. Gjithashtu, ai do të jetë rreth 1 metër 85 cm i gjatë. Do të ketë flokët e zinj, vishet mirë, gjithashtu dhe nuk pranojnë dhe flokët i mban të shkurtër por të zinj. Po vërtet shkurtër, brun. Po me flokë shkurtër. Duhet këtë parë një herë në jetën e tij, të paktën një herë ezelin. Ezelin, kjo që përshkruajmë është ezelin. Po pra, hiqi atë Maseratin çka ai aty vëri ajo. Vëri. Themi nëse duan ezelin, pra angleskat. Sa mos sa kërkojnë gratuitare. 2000 gra kanë marrë pjesë në këtë sondazh dhe kështu ka dalë. Vegetarianët ju thashë kanë punën pisk. Po, pra. Absolutisht gratë në shumicë nuk duan një burë vegetarian. Duan një mishë grënës. Për më shumë se një arsye. Aty të rëgot. Ja hatë gjithë lojët e mishërave. Qo se më kuptonë. Ave jo, jeri. Po, altini, po. Gjithashtu u gjetë nga kjo sondazh se burri ideal për gratë angleze ka një diplomë dhe mban një punë të mirë. 15% e tyre kishin një pretendim shumë të madh. Donin që të ishte patjetër me master ose me doktoratur, por vetëm 15% e grave e kishin problem këtë. 70% e grave angleze ishin të kënaqura thjesht që ai të bënte më shumë para se këto. Elas. Atëherë sot na dini se do të tregoj 7 gabime që bëjnë femrat se duhet i shmangin në Facebook. Është një listë që e kanë përpiluar meshkujt dhe e kanë cilësuar 7 mëkate vrastare që bëjnë femrat në Facebook. 7 gabimet në Facebook, miq dashur. E para është spionazhi. Femrat shpesh herë shndrohen në spione dhe agjente të CIA-s dhe gjurmojnë nëpër profilet e të dashurve apo të një mashkulli që janë të interesuar. Dhe fillojnë dhe zbulojnë se çfarë komentesh kanë bërë, kush i ka bërë komente e merat. E dyta gabim që bëjnë është duck face quhet dhe janë këto fotografi që shpeshherë femrat pozojnë me buzët si të fryra, po si rosat dhe kjo meshkuve kur dalin dysha.
Me thënë drejtën goca nuk funksionon. I duket tepër e panevojshme dhe fals. Gjithashtu. Çuna dhe kanë objektalli. Kur ju dilni duke bërë ato buzët sikur puthni kështu, ato fotografitë janë kaq përhapura. Jo e suksesshme. Jo. Gabimi i tretë sipas meshkujve që bëjnë femrat në Facebook është postime të vazhdueshme edhe për gjëra të kota. Për shembull, sot kam gatuar këtë, erdhi postieri që në orën 8 të mëngjesit dhe gjëja që tek e fundit nuk intereson askujt dhe u duket një gjë e panevojshme dhe pa domosdoshme. E katërta, statuset rreth padobive të meshkujve. Shpeshherë kanë ato femra që ndoshta nga një zhgënjim që mund kënë pasur në jetën e tyre private tjera, dhe janë tepër feministe, bëjnë dhe statuse ku janë tepër ofenduese për meshkujt. Edhe kjo është një gjë që atyre... Të gjithë burat dhera janë. Në një farforme. Sa bura mund t'jenë, ku di unë të shi? Jo, kuaj, gjithë janë ashtu. Sa mund t'jenë dema. Gabimi i 5 është albumet me titujt Un dhe vetëm Un. Pra të gjitha meshkujt nuk dëshiron të dalin me një femër që ka vetëm foto të vetat dhe janë tepër egoiste, në të paktën kështu i shohin ata, femra që u pëlqen vetja dhe egoiste. E 6-ta është botimi i fotove në thonjzat tona edhe pse ne nuk ekzistojnë. Pra bëhet fjalë për një çift që sapo janë njohur. Dhe gabimi i shpesh që mund bëjmë femrat është shkruajnë direkt status që jam lidhur dhe botojnë apo hedhi në Facebook një foto ku kanë dalë të dy së bashku. Okay. Dhe e fundit fare është porosit që të thyen zemrën dhe urimet për cilëset të botuara në murin e saj. Çfarë ndodh është që shpesher femrat mund t'i vën një epitet të dashurit tyra. Zemla, piti, ku e dihun, gjërat të kësaj. Piti, që është piti? Shpirti, po me përgjë dhe li, piti, e ku e dihun, gjërat të kësaj forme. Luqi, dhe meshkujve nuk u duket e arsyeshme që femra të shkruaj në murin e saj, në wallin e saj, fjalë për këdhelse karshi meshkuj, mashkullit të tyre, sepse si ke e shohin gjithë kolegët e punës, shokët, dhe mund të thrasin dhe ata në metalje, me atë lloj epiteti që ti i ke vendosur. Zulu, zulu. Sa herë femrat mund edhe të mërziten tonë, po ti pse më lejon mua që të ashtu? Pse zot ti? Nuk e di se çfarë ndodh, por qimet në kurriz na ngrihen përpjet. Kur shikon një kështu, sepse intimitetin e kuptojm shumë intim. Kurse intimitetin publik nuk e kuptojm se çfarë është. Dhe bëhet objekt tallje për të tjerët pastaj. Oksimoron, intimitet publik. Okej, okay. Ishte dhe a e dini sa për sot? Faleminderit shumë Jeri, këtu e mbyllim programin edhe për ditën e sotme, miq dashur. Me një fitues, Kristo ka fituar.